Dashni që e mojnë zemër, kërkun kur sun e gjen. Edhe pse moti mu ka ftof e mu kërkush kur sun e nxen. Jon munu me ble, po këtë shpirt kur kur sun e blen. Se e kom lidhjen e fort me Zot që kërkush kur sun e pren. E vren, që e kena në vetën e na kanë zonë nema. Është e vështirë mu kone vërtet në këtë kohë plot me rrena. Ka vyt mi kalu kufit për me di që kom frena. Se kum dasht mu një gjallë kur jom një dekt për mrena. Komplet shemna e më zemra. Po e di që as një frut kur nuk vjen ma larg se pema. Triti mësoj me njek lek e me pas femna. Me bleni rekt mire me u vesh me emna. E i, t'ka kalu koha ta shoko tjetër. E tjetër o që s'ka ko tone pa ko t'vjetër. Me përmbledh me një fjali se s'po du mu koni tepër. S'ki as kull as nu skull pa shkoll t'vjetër. Kur gjo mos pa qim pas bile kena pas respekt. Mas pari për gjallë e mas nej edhe për dekt. S'jena kon shumë, amo jena kon shumë prezent. E kur jena shku në vorrime e kena maj telefonin në xhep. S'po foli shkenc, se shkenca do zbulim. Na folim për ekzistencë, se s'kena as menim. Për një me, s'pe kuptoj as, unë po i gjej për kthim. Na në vend se me marrë mësim pi gabimit e kena marrë mësimin gabim. Jeta sot bjen humbje, qas bjen edhe fitim. Pa diskutim që gjithësia u për kujdes për balancim. Edhe që kur gjo nuk o pahiri, gjithë shka ka qëllim. Gjithë qysh si qysh, gjithë e ka një fund se cili fillim. Dosh me majt përgjegjësi se e ki obligim. Se cila e bo me kur bot vjen me një çmim. Mos me pas njoftucin se këshim dit kush o trim. A suksesin su në një nëse nuk ballafaqosh me dështim. Thojnë njerëz të fort lindin në kohë të vështira. Tu i luftu vështirësitë e kohëve të vështira bin kohë të mira. Në ndërkohë në kohë të mira lindin do ksirat. Cell pi kohëve të mira në kohë të mira bin kohë të vështira. Viti kohës ku java ka shku si muje, muje si një vit. Edhe sot kur viti shkon si muje, muje si një dit. Atëherë kur jeta u kon qef e marrëdhënia pa profit, ku dashnia u kon pa kushte jo me depozit. Pasuninë e kejt botës e posedon veç 1%. Asetet e sistemit i kontrollojnë 4%, 5% jena qutën gjëm janë 90%. Mi mbledh kejt numrat bashk bojnë fix 100. Këtu s'vyn mu kon gjeni për me bo këtë kalkulim. T'vyn pak për qëndrim për me ram për fundim që qaj 1% që i pagun këta 4% për mos me nalon 5% që mi qu 90%. Për mendjen është e kjarta, amo shpirti s'pe kupton. Qysh edhe dashnia o shëndrun transakcion. Nëse s'kryet me njerë ma vonë s'ka ven për akcion. Se koha o n'dorë tone, këshir qa je ka bën. Menimi nuk bot vepër pa u qumi për vil durt. As zjermi nuk ish dhes pa u qumi kërsit gurt. E nesër mjas vjen kur, amo vdekja vjen sigurt. Përjetësia në moment, se jeta shumë e shkurt. Dejn frym të fundit, krenar që jam shqiptar. Amo me këshyr historin, hane do njena kontraftar. I hujnë vend, hujnë vend të në mërgimtar. Edhe qato lek me bo me i nal, si e as atdhetar. Andrat pikturon me ngjyra që nuk zbehen kur. Bashk me ndjenja që ti qënkimet në lëkur. Ose ka nis me plak që i kena pas hap dikur. Mirë po, pa ja nis me vizatu metët kam vasi pa piktur. Kom kriju temele, jo veç moment në koment. Gjithmon kundër sistemet, gjithmon jom kon delinkuent. Kom menu që jom artist, amo ko kna kon arkitekt. Se arkitekti e krijon kulturën, artisti veç kontent. Tu e di që kanë me më thonë, lese pas kërësit. S'ki dashni ish për kur qohe me plot urrejtje në shpirt. Terrin su ne lufton me terr, mos e pa që dit. Uroj që shpirti yt i bardh, sa ma shpejt me u shëndrit.